Teknologjia me të vërtet po e ndryshon jetën e përditshme dhe një tjetër risi vjen nga Japonia. Tashmë gratë shtatzënat, të cilat përpiqen të gjejnë një vend për të ulur në metrot e mbipopulluara të Tokios, do ta kenë më të lehtë. Është krijuar një aplikacion i ri që i lidh ato me pasagjerin më të afërt, që është gati t'u liroj vendin. Ky aplikacion i testuar në metro synon të tejkalojë dy probleme veçanërisht mbi zotëruese në Japoni. Pasagjerët janë shumë të përqendruar tek telefonat e tyre dhe nëse do t'u flasësh, përgjigjja do të ishte një fytyrë ngrysur. Ky shërbim i ri i lejon një gruaje shtatzën të dërgojë një mesazh kur ajo dëshiron të ulet. Në fakt, aplikacioni kërkon përdorues të regjistruar, të cilët janë shprehur të gatshëm të lirojnë vendin e tyre. Dhe nëse ka përputhje në aplikacion, grua shtatzën i vjen një hartë në telefonin e saj, duke i treguar vendin se ku mund të ulet. Ky lloj shkëmbimi bëhet pa dhënë informacione personale. Duhet akoma të vendose se kur shërbimi do të masifizohet, por kompanitë shpresojnë të zgjojnë rritjen e ndihmës për të përfshirë edhe të moshuarit dhe njerëzit me aftësi të kufizuara. Japonia ka numrin e lindjeve më të ulta në botë dhe autoritetet po testojnë shumë politika për të inkurajuar njerëzit që të kenë më shumë fëmijë.